Unë i them, keni kujdes me fëmijët, se fëmijët janë të moshës ndryshe, se çfarë shet nëpër televizorë, nuk të merr malli me hap televizorin, u therr ky, u vra ky, u prek ky. Më përpara vërtet ka qenë diktator. Por ama lushe pa frikë. Me thanë të drejtën, kohja jonë ka qenë ndryshe, sot për sot është ndryshe. Shumë gjana ka ndryshu, shumë gjana nuk janë si që kanë qenë më përpara, pa vërstisht se si kohë prapë më pëlqenë mu. Për shembull juaj, marrim shembull nga rasti juaj, i ruani kontaktet me shoqet e juaja? Normale, mosha jonë po. Kam t'jef pinë kafe, të dalë, të rritë, bëjmë muhabet në janë atë tjetërën, nuk është. Pambashkësisht se ke moshë e reja tani, si të thamë, mund të si të të shpare. Nuk janë si që kemi qenë nama për para, nuk është e njejtë me moshën tonë, me kohën tonë. Po prapë se prapë, rinia, triumfoftë. Po me të thanë të drejten, kur kam kohë, morëm janë atë tjetërën në telefon, dalë pipi në kafe, rrimë, muhabet, këthejmë i shkem të fëmijët për shpinë. Po shoqe që i ke humbur kontaktet ose i ke takuar pas shumë vitesh, ke? Po, nuk e di si të them, nuk janë ma ato që kom pas, unë për veten kom pas në klos të matit, në palat, shteti. Po, kishëm qef kërë më lethëshin gjithë palati për para, po shumë mua betë rrishim, më knashim. Kurse sot, dhëtë me pas një diferencë, edhe me këmë shqitë se janë ndryshe, imi mlehë nga në anës, njën një gjyko, tjetëri së gjyko, kanë nga më të ndryshme. Pra ndaj, dhëtë me pas kujdes. Unë për vete, qohëm gjithë, shofë të fëmijë të djelit, shko djeli me nusën të punë, unë rrime me fëmijë dhe të shpia, në rastet që më jepet me del dhe i herë, mboj një ajit pas, ose një, si kur qëllotha trunin tim. Kur i shihni këta të ri që nuk e shijojnë shoqëri në formën që e keni shijuar ju atëherë, ju vjen keq për brezin e ri? Mund për vetëm vjen keq. Mund ta kenë ndjenin ndoshta thonë këta të ri që brezat e vjetër i lënë pas dore, ose hajtë se s'di gjati, ose hajtë se di vetë, ose ka ndryshu kohë. Po asi herë në botë me brezin tonë, mund nuk më përshtatër për vetën time. Ka në shkollë, ta kenë, dëshyroj thellë nga zemra që gjithë të rritë paqin që patin më të mirë, më të lumtur në botë. Po, ma merë me një që ke brezi jotë, nuk e thronë. Nëse këtë intervistën që ne po realizojmë bashkë këtu në terren, e shikon një mike jote shumë e vyer, një mike shumë e vyer nga fëmijëria dhe nga adoleshenca juaj, çfarë keni ju për t'i thënë sot? Unë i them, keni kujdes me fëmijët, se fëmijët janë të moshës ndryshe se çfarë shet nëpër televizorë, nuk të merr malli me hap televizorin, u therr ky, u vra ky, u prek ky. Më përpara vërtet ka qenë diktator. Por ama lushe pa frikë. Pa një shtetit dhe të vendosin ligjit e në të fusin ligjit forta. Kjo ta qësh fëmin pa frikë në shkollë. Kesh frikë me qëfëmin të shkolla si të rëbëzemë në ka bum, ho, ple qëfar lajmi dhe të mërë. Këto i lutëm shtetit që të vej ligjit më të repta për nëzënsit të shkollës moshës adoleshente.